Mirë se po na erdhët në podcastin e radhës. Sot e kam një misafir e cila u ardhën nga Köln, Gjermania, e ka bërë 6 orë rrugë. Është Agnesa, një stajliste shumë e famshme. Mirë se na erdhe Agnesa. Mirë se gjeta, Afruna, faleminderit për ftesën. Është knatësi sot këtu me kun. Po duke shumë bukur në bas 6 orë rrugë. Faleminderit, gjithashtu. Edhe je bërë fresh nën, apo? Para 10 muje, po fresh nën, do me thonë. Si po ndihesh, si je? E përmbushur, a moja ashtu me thonë. Shumë mirë, Pondina, është lumturia me më dhe më botë, me kunon. Ma mërë mendja, shumë bukur. Të regom, si a ke njësur ti karjerën si styliste? Si a ke njësur gjithë këtë rukëtim? Mendoj që fillimi i çdo karjerës është procesi gjatë edhe i vështirë. Duhesh me kune vedishme për dëshirat e tua, edhe nevojat e tua. Dëshira e me më dhe u kunë gjithmonë me kombinu ngjyra ose stilet ndryshme. Kjo është arsyeja pse akum fillu karrierës së stiliste përmes një masterclass. Shumë bukur. Do të thon, a e ke nisur ti, ka qenë profesioni i ty i parë apo ke studiuar këtë rrugtim apo thjesht pastaj me kohë me kohën. Komponu edhe vazhdimisht punoj, po për momentin e kam një pauzë. Mama pauze. Ma herët unë komponu në një klinik pneumologjisë dhe kardiologjisë. Edhe vazhdoj, po për momentin jam në një pauzë, mama pauzë. Shumë bukur. E do më thonë këto e bën, e ke profesion, se ke kështu main profesion. Do më thonë ma shumë e ke si edhe si hobby, edhe si beside job, apo si mund ta kuptojmë këto? E kom si beside job. Beside job, okay, super. Hobby nuk isha thonë, po beside job e kom. Shumë mirë. Babi dhe nona gjithmonë kam pas shef që e kom një punë matë sigurt, o po edhe me pas bazis, si thot. Qashtu se u kun edhe u po në 2020 në kër u kun Covid-i, do me thonë u kemi pas kur gjë pun në këtë drejtimin e stilista apo make-up artist. Po unë e kun pas këtë punën e sigur, do me thonë klinik, nuk kun pas probleme financiare. Kë pas do me thonë mbështetje në këtë, shumë mirë. E kjo u kun arsyeja se gjithmonë babi dhe nana kanë thonë, Agnes, dush me pas një punë sigurt, edhe këtë profesion stilistës mundesh me bo, po mundesh me bo këta si beside job. Po, anash. Qofë se dikur vjen, mundesh me bo full time job, po unë e kom vendos me bo si beside job. Pastaj nuk i dihet, se pastaj tu rritë, tu bo, tu punu ma shumë, tu marrë ma shumë oferta edhe ma shumë, tani mund bëhet edhe kjo si main job, se qashtot, të ashtu. Normal se cila punë do në pak në fillim pak ko, durim, se thohet. E vërtet. Qfarë për shumë punë bënd ti si stajliste? A shkon më shumë persona dhe privat, apo me ftyra publike, me artista, se kom pa dhe ke bashkëpunu edhe bashkë me artista? Si e ke nisur këtë bashkëpunim? Karjerën e stilistës ja kom fillu me Meron, është reper i Gjermanis, pas e që më ka postu, më ka jep credits, jo më kanë kontaktu shumë ftyra publike. Shumë mirë. Po ashtu edhe mas një kohë, mas e që kom pas ma shumë punë edhe postime në Instagram, credits, ma kam po punën edhe jo ftyra publike, edhe ata po ashtu më kanë kontaktu, kështu që kam edhe me ftyra publike punë, po edhe me jo ftyra publike, do me thonë privat. Që angazhuhesh? Që angazhuhen. Si i bon stylistet, apo si i bon ato styling? Unë pja filloj të eventet, ose të videoklipet, se ma shumë kemi videoklipe. Do me thonë, në qofë se e ka një artist një videoklip, ai mi dërgon skenat. Bazohesh mbas videoklipet, apo? Unë bazohena si pas videoklipet, edhe i përshtati teshat. Do me thonë gjyrat, po edhe shkoj si pas lifestyle-it të artistit, do me thonë artisti duhet mundi sa ma mirë për me bu një punë 100% para kamerës, se e ke po në qëfë se nuk ndi është mirë, nuk mundëm me bu një punë 100%, po e kemi gjithë një parahati, e nuk ndihëm shumë mirë, kështë që... Do më thonë, ti Agnesa, ja qonë ato teshat, ja qonë para se të bohet realizohet videoklipi, apo në atë ditë kur të realizohet, se duhet me pa artiste, apo si ke dhe proba, apo si funksionon kjo? I kemi fittings, kovet fundit nuk umë rri me bo fittings, kështu që ja u dërgoj teshat, ndoshta dy avë maherët, edhe shpesh përmes kamerav, FaceTime, ose e bojna fittingon. Se zakonisht jom kohën gjithë aty prezente, po haku fëmis,
Më shumë i përkushtoj kopu, e rrugë gjata nuk po moj mi bo. Njëherë për njëherë. E që ato a i bujna për mes FaceTime fittings, e mande në që fëse është kretë okej. Okay. Unë zakonisht, ma shumë outfita dërgoj se si gjduhet, për me kur ma sigurët. Do me thonë që fëse një outfit nuk bën me pas tjetërin. Me pas opcione. Me pas sa ma shumë opcione. Shumë, kam dohë për shama një rast që ja ke bërë një outfit edhe s'ka dali knaqër për shama. Kam dohë. Si ka qenë për ty, a ka qenë demotivuse, apo ma shumë të kashti me bota një ma shumë, me të ka japë ma shumë, se dhe të vullneta një ma shumë, apo si ka ndiku të ti? Në fillim karjerës është shumë demotivuse. Këto lej dështime, dështime apo kritika. Po. Janë shumë demotivuse, po me ku mësohësh, do me thonë bësh shumë efort, ma shumë vetëbesim ki. Kjo ka ndodhë dhe qëtash para një kohë të shkurt ka ndodhë, nuk për përmendi artistin, ose artistin, s'ka nevoj. Ka ndodhë edhe nuk e ka veshë që outfit, do me thonë nuk u konë hit styling me mi, kjo ndodhë, po në fillim që shtash edhe ma herët, edhe artisti shpesh merë tesha me vete, outfita që i përshtot edhe në shpet, do me thonë se opcion, nëse nuk e ki po artistin kur live. Kjo më ka ndodhë të kjo artiste, nuk e kum po kur live, mi ka masat po, njën kun masat jo të përshtachme. Ti do me thonë, a kje dhe bashkëpun tu, që bashkëpunon me tesha dhe ti dizajnere nuk je, ti je stylist, ti do me thonë, ja bon styling. Nga e merë këto përshemëll outfits ti, mëse bon me pytë? Po, kemi kontrata, do me thonë, nëse është veç me marë diçka me qira për këngëtarin, kemi kontrata me shumë stores në Gjermani. I bojnë edhe marketing edhe aty në po, normal? Po ashtu, i bojnë edhe marketing aty në. Po ashtu edhe bashkëpunojna me designers në Kosovë, që një kohë shkurt ja këmë fillu me bashkëpunu me ta. Që ka plot atje, atje ka... Po, në varët... Janë shumë talenta, si të mos për fustanet, gata janë top. Kosova, Maqedonia, Shqipëria, është... Janë... Kemi shumë zgjidhje të mëdhaja. Shumë. Nuk u mujtë në fillim u vendos, po... mas një kohën që fëse e shë, oke, okay, këtë designer 100% të bon punën qysh e donë te, ose qysh e parashikon te, atëherë vendos me bashkëpunu me ta, se... është një farë lloj besimi, apo? Besimi edhe seriositetin punë, kështu që kom vendos me tri designers me punu në Kosovë. Ma shumë ti punoj për momentin me Dodonën. Ja, shumë mirë. Ajo kështu më shkon për qefi, do me thonë që... Jeni përshtat me njënë tjetërën. Përshtat me njënë tjetërën shumë, do me thonë që ka qef këngëtarja, ose që lyp këngëtarja me pas si veshje, ajo 100% e krymë punën. Po se është me rëndësi edhe të kesh edhe harmoni, edhe të kesh edhe, si thot, një loj besimi edhe në punë. E vërtet. Kjo shumë me rëndësi të që të dele dhe resultati i mirë. Po, se... edhe një loj muhabeti duhet me pas. Mirë kuptimi, e këto e kam me Dodonën. Shumë mirë, bukur. Më të regon se qëfar është me rëndësi të stylings? Qëfar me ndonë të janë no-go's, qëfar me ndonë të janë in për momentin, a ka regull në styling? Në varet për personit, regula ka, po që shpëthu edhe te ka shumica që nuk e mbajnë hiqë regullën, do me thunë ka no-go's. E qëfar për shembol janë no-go's në styling? No-go's janë për shembol, ja fillojmë me dimrit, me stilën dimrore, do me thunë veshën, kërë është një veshje, poshtë verore, nalë dimrore, do me thunë nuk shkon kur qyshë. Sa i bjen kjo për shembol? Do me thunë poshtë patika. Okej. Ose najtë një jakë në trash që e veshin, ajo nuk shkon nuk kombinuat heq. Për të mendua me e kum pas veshën. Edhe në pëmendona që tash, pe jepi si këshile pëmendona e kum pas unë e najherë këto. A dhe më thonë këto e no-go's, e tjetër? No-go's, ose kër i shopë për shemë ma shumë meshkojt e kanë, gjepat full i kanë. Dhe me thonë qeci, cigaret, paret, kuleta, e ju bo gjepi, ko gjaj trash, edhe ajo është no-go. Okej. Okay. Andi gjuat me shkuj. Andi gjuat, po. Me në si këshil. Pranon e si këshil. Atë no-go's tjera nuk po mbinë mend, po qëtu jonë dy no-go's që
për një me janë ndërë që nuk shkojnë kur qysh. E cëllat ngjyrat janë për shembull in për momentin? E kam pa që ngjyra e kuqe për momentin bëhet shumë. Ngjyra kuqe është shumë in për momentin, edhe pse nuk e kam shumë qef ngjyrën e kuqe, nuk e di. Kam pas se shumë holla hopka të kuqe për mbahen shumë tani. Vetë e kuqe jam bëllt, do me thonë vishnje. Shumë është in. Ma ndë janë këtu ngjyrat elegante, bardh, krem, hint, kaft. Këtu janë ngjyrat shumë elegante që është edhe stili për momentin in. A dhe ka nai kombinim ngjyrave Agnesa që nuk duhesh me kombinu, për shembull? Ngjyrat e dhësta, me mermendja. Ngjyrat e dhësta mi kombinu shumë nuk bën. Për shembull, nalt kuq poshtë portokallt nuk shkon. Për më? Ka pas stile që kombinu edhe unë. Kam pas veshur një outfit orange edhe mini çantë kuqe. Okej, okay, kjo është ja njërit. Okay. Për shembull për mua, që thash edhe më herët, personalisht unë nuk e preferoj këtë stil. Se shumë ngjyra janë. Unë jam më shumë një person që i ndu ngjyrat e mbyllta. Decent. Ose, decent, ose ngjyra decent. Që shpesh edhe vetë komplet zi. Ti më duke shumë të thash edhe më herë se Emily in Paris. Wow, që e dyta herë që vendëzoj këto. Shpesh më thuj Mila Kunis, po... Finxan shumë. E ke po, nuk do këtë vetja kur që do kështë si dikush. Po falimin derit, se shumë përqe. Verzioni shqiptar. Verzioni shqiptar. Shumë mirë. Po, këto janë gjyrat që po bëhen për momentin që janë in. Edhe stili the 90s are back. Po, qa do më thonë stili 90s, që mbaj këtu, që farjen outfit? Stil luksos i vjetër. Okej. Okay. Vjen pri familjeve të vjetra, po luksoze, nuk do me thunë tash me vesh designers. Old money, si thonë këto. Po, që ashtu okay. Old money, që ai stili është shumë in për momentin edhe American school. Do me thunë funa, me një polo shirt për mi, kjo është shumë in edhe unë i hopke. Oh, nice. Baletankat jënë shumë in, që kur nuk më kam pëlqy, po kur pisho kombinimet, po më hinë shumë qef, edhe këmë kombinu para do dite, shumë nice o duke. Dhe më thënë, duhet me pas një farë guzimi për me kombinu. E vërtet, duhet me pas... Se shumë njerëz edhe nuk e kanë këto, e kanë një stil edhe mbajnë vetëm ato... E vërtet. Të isha se ndijen të sigurt. Ka njëherë duhet me darë prea sa comfort zone edhe mi thonë vetës, hej, po vesh diçka tjetër, ndoshta ky stil po më shkon mos. E vërtet, e vërtet. Me dalë pak asaj, si me nënti për këtë, apo... E vërtet është, këtu kemi pak problem si stiliste, do me thonë, kur ki bashkëpunim me ftyra publike apo private, kemi pak problem, se nuk mundesh vizionin ton komplet me shfrytzu, se ka për shembull artista që thonë, jo valla, nuk kam guxim me vesh këto. Ama kur të vesh tani, nashta... Kur të vesh, duket perfekt, dhe thotë, mire, ke pas. Gëm tjera. Po, me pas pak guximi, thonë se aje ty duhet me të besu, pra ndë thash edhe njerë përkëthemi të besimi. Në qofë se ti pi aje pat besimin, atërës normal që ka me dalë edhe mirë rezultati. E vërtit. Osh një cigrimere, për shamë. Po. Në qofë si thuti, ju, më se bën këto, se nësi rinë mbi kry, ajo normal që edhe rezultati s'ka me dalë mirë. Në qofë si thuti, hey, I trust you, besoj ty, ta la ty ndor, edhe zakonisht del bukur rezultati. Po, e vërtit, kjo është edhe arsye, ka njëherë pyet vetën, në qofë se kom nai klient që qështu të reagon, thom, okej, okay, pse jo artë dhe unë. Ke mujtë edhe vetë pra me bu stilin, masi nuk pimer këshillat e mija, unë jam stiliste, po, kështu që dush me ma besu planoj këshillat, ose me pas besim mu. Kjo është kogja shpesh problem, se qështu ashtë edhe ma herët, kër i ki vizionet e tua, donë në outfit mi shfrydzu. Do me thonë, unë e kom një outfit në kry, edhe e shoj edhe personin e kom kry, edhe di, ok, kjo outfit 100% shkon. Po më ndaj deri një stil krejt ndryshe, se vin ideat, bashkon ideat tona. Do me thonë, klienti e ka idejën e vetë, unë e temë, po mu nuk më pëlqen ideja klientit, po duna me pranu për mundi klienti mirë. A ma është kjo në regull? Për mu nuk është në regull, po për mundi mi e që shtash ma herët, duhet me pranu. Kjo është puna jonë, duhet mi pranu këshillat edhe na, edhe pse është profesioni jonë, edhe na e dina ma mirë, po pse ju mi pranu edhe këshilla. Mune me ndodhë që nuk shohim diqka, e klienti e she, kështu që duhet mi pranu. Me fuzionu, se thëhet, po... Kjo është, duhet me funksionu si tim në këtë bashkëpunim, sidomos te artista duhet me funksionu si tim. Se në qafë si bujna ideat bashkë edhe na përshtatën të dyve, dhe lë diqka shumë nice, që jemi dalim dhëtë knaqë.
Shumë mirë. Ti ke bashkëpunuar me shumë artista shqiptar, apo kam parë edhe me Noizin, me Yllimanin, MC Creation, si ka qenë? A ka qenë fillim, a ke pas emocione kur ke pranuar këtë bashkëpunimin? Unë bashkëpunimin Kosovë ja kam fillu shumë vonë. Ok. Ja kam fillu bile kur e kam pas fëmin, kështë që nuk kam ujtë asa të me uptu. A, dhe më dhe ke bo prej... Po, e prej distancës si ki bo këto bashkëpunime? E kom bo prej distancës bashkëpunimet, po e kom menagju shumë mirë dhe ka dalë shumë mirë. Bashkëpunime me artisat Kosovës u kënë shumë mirë. Ju më di shumë rehat, jonë shumë njerës të thjesht edhe mund shme bashkëpunimet, ase e pranojnë gjdo këshilë. Ma leto shme bashkëpunimet Kosovës, ose shqiptar, me tregu drejt, se mund shme mirë vesh. Okej. Okay. Edhe më ka ra, nështë e ki vrej që ma shumë kom pas artista me shkojnë Kosovë, nuk e di pse, nuk është që nuk më dosh me femra me punu, po thjesh nuk më ka ardhë hala rasti me punu me artiste femra, po shpresoj që në të ardhëmën. Pse jo? A këshidhan, qëfar këshili këshidhan vajzave të reja ti Agnesa që janë isim përshemë që kanë under të bojnë stajliste? Duhesh me kun 100% e sigurt me bu këtë profesion. Nuk është edhe profesion i lehtë, po nuk di a ka punë të palodhshme nëse don me arrit në qëllim. Kështu që duhesh me pas shumë vetbesim, duhesh më mirë me kritika. Normal që në fillim ki edhe ku të vështira, ka edhe dështime në fillim, po edhe ato duhesh mi pranu, është gjanë normale. Edhe unë e kumë përjetu, kështu që... Mendoj që duhet me pas shumë durim, edhe me hulumtu sa ma shumë, se kjo është një profesion që gjithmonë ka trend e treja, e sa ma shumë me hulumtu, me ditë mi përshtat outfitat, me qenë me kohën, kështë që kjo është këshilla jam, me pas sa ma shumë. E si hulumton të, ku ishe këto, për shumë, ku i përcil këto, a shkon edhe në Professional Weeks, për shumë, apo... Ka ndodhë që i shku? Në apo? Fashion Week nuk e kom pas halo rastin me kohën. Për arsye se 2-3 herë nuk kom pas kohë, po shpresoj që në të ardhmen kom e gjetë kohën, se sa herë ka pas Fashion Week jom kohën shumë në zone. Kështu që inspirona edhe shumë me stilet Amerikës. Për shembull kjo Old Money që është që stile, ka shumë në për filma, ose Lady Diana e ka pas shpesh këtë stilin Old Money, qëtash për momentin cila femre ka është Sofia Richie, e mbon shumë këtë stil, edhe është shumë një stil që do këtë luksoze, po është edhe i thjesht shumë. A mendon ti, Agnesa, më falë që për ndërprej, se vajzat në kohën e sotit mendon që të mund që do t'jenë brand, si për shumë qanta, shtrenta, këpucë shtrenta. A mendon ti që duhet shumë me pas këtë fokus, me pas vetëm gjërat të shtrenta për më duke t'i qka e bukur? Sepse dhe kjo ndoshta edhe pak ka shumë i kaprisht edhe vajzat e verejat në përrejtët sociale, që duke e par, kjo ka këtë qanë, kjo këto këpucat, ndoshta që nuk duhet pa tjetët janë shtrenta për më duke mirë, ose për më duke bukur. Këtë bisedë e kom pas para një kohë shkurt me një artiste. Agnes, po kam qef më duk Old Money. Pa me dhe... Me stil Old Money, po ju me brende. Une personalisht nuk jam fan si brende, edhe ju thom artistav si këshil, nuk do me thonë gjithmon me marë brende. Veç ka shumë artista që thonë Agnes, nuk po du që do këm brendet. Po du që do këtë luksoze, ose po du që do këtë elegant, ose cool, ama jo me brende. Edhe kjo është një këshil që ja japi gjithkujt, nuk do me thonë që shpëthu edhe ti me kun gjithmon brende. Për më duk bukur. Për më duk bukur. Ka shumë stories, për shembol, që ja kam fillu mi kupju brendet, veç që nuk shkun për shemë një brend, si Prada, Gucci, atë që apo di aty në outfit. Kështë që mund është me përshtat diqka që do këtë luksoze. Me në gjyra elegante, ose me një rëp të lëkurës, me një mantel, me një qantë dvogël, edhe ajo është stil që do këtë luksoz, po shumë i bukër, edhe elegant. Kështë që personalisht po foli prapë, se ka shumë që halo kanë që e brend, edhe pse jo. Nga vjen kjo brendit? Normal që brendit si cili
ka qef mi pas na i brand ose ka na i. Po nga vjen kjo që shumica shumë fokusohen tjetë pa tjetër tjetë një brand shumë luksoze. Pse? Nga vjen kjo? Pse me ndonë ti? Definitivisht social media. Që am pengon mu shumë, ka shumë veta që për shembl kanë brende, po janë, nuk janë brende originale. Tjerë që nuk e din me ndonë janë originale edhe pa tjetër duen me pas. A me ndonë ti që Agnisa, në qofë se ti për shemë e blenë diqka na i pullover ose na i pantolona, që thjesht nuk janë shtrejnë, ta veç ti mundi mirë, nuk do me thonë që nëse ki veshëm diqka ma shtrejnë, mu duk ma bukur, po thjesht ti duesh mundi vetë mirë me ato tisha që i këtë veshëm. E vërtit, qysh the edhe ma herët, mundet me kohën brend edhe jo brend, ti mundesh me dyat mundi mirë. One për shemë mundina me jo brend, ma mirë se muna mi përshtat që mu duk një outfit bukër, si me kum brand. Po, shumica thojnë jo, unë po kam qef që duket brendi. A, mendojnë të që shumica njerëzve thojnë që dojnë mu duk? Po, mendoj ata që janë këtë drejtim. Ok. Thojnë, ok, jo, unë mendoj që duhet mu duk brendi, duk na ma bukër, nështë të duk na edhe pak ma rich. Mund unë pengon kjo as pak, po ata që nuk e kanë nuk i kanë ato kushte që shi kanë shumica që i mbojnë këtu brende. Agnesa, këto artista që ke bashkëpunuar, do më thënë atë kanë të kanë bërë tag në Instagram, atë kanë përmend apo të kanë dhanë pak një lloj support? Ka do që përmendin, ka do edhe që nuk përmendin. Në fillim çdo bashkëpunimi unë personalisht mirë na vesh me artista që pse jo mos me na përmend. Kër e bojmë një pun, kemi qef edhe me na vlerësu. Kështë që kom vendos me bu një bashkëpunim me credits, me çdo artist, se credits është për neve stylist apo make-up artist është një reklam shumë e madhe. Folë këtyne credits, unë jam këtu ku jam. Shumë e vërtet. Shpresoj që shumë artista vendosin ose fëtyra publike vendosin sa ma shumë i përkushtu e si të mos mi supportu me na supportu neve juve, po, krejtve edhe si tha ti shumë bukur me vlerësu punën që e bën ju shumë vërtet edhe me programi mi e pak support njëri tjetrin sepse edhe ato kam pas nevojë në fillim të karierës për support nga të tjerët. Kështu që edhe ti je në këtë pikë që ndoshta edhe dikur mbas 10 vite nuk i dihet jetës që ti mund t'i japish dikujt support edhe ndihmë. Se jetës nuk i dihet, është bumerang. Çdo gjë kthehet. Gjithçysh e vërtet. Bën mirë dhe mirë kthehet. E vërtet. Faleminderit shumë Agnesa që më erdhe në këtë podcast. Të uroj gjitha të mira, shumë suksese dhe shpresoj që të bëhesh një ndër stylistët më të famshme, më të mirat. Faleminderit shumë afrona edhe një për ftesën, u kum kënaqësi sot këtu me kon, edhe ty të uroj shumë suksese me podcast. Faleminderit shumë Agnesa. Gjitha të mira. I falemndrojmë një ndër sponsorat i cili është Soke AG Personal und Stellen. Kompania ka një eksperiencë 24 vite si agjenci e personelit dhe punës në Zvicër. Gjithashtu kërkojmë punëtor për ndërtim dhe industri dhe kanë vend punë të hapura në të gjithë Zvicrën.